Përshëndetje të ndëruar të reshikues, jemi në komunikim të drejt për drejt në Radio Televizionin Adrianet, këtu ku kemi tëftuar Zotin Ashim Zogu, shefi shërbimit të urgjensës në Spitalin Rajonal të Durrësit. Përshëndetje Zotin Ashim, në si të kemi në studio. Përshëndetje, këtë ashi është e ime. Dhe si që bëjmë gjithmonë në pak në emisionin Shëndeti Juaj, ku kemi tëftuar mjek të ndryshëm të Spitalit Rajonal të Durrësit, ne flasim për tematika që shqetësojnë kryesisht shëndetin e qytetarëve dhe sigurisht japim edhe këshilla nga ana e specialistëve, pra të mjekëve, për të parandaluar sëmundje të ndryshme, por pse jo, për të kuruar dhe diagnostikuar ato. Siç dihet, jemi në pikun e të nxehtit, temperaturat janë rritur ndjeshëm, ndërkohë që kanë filluar edhe probleme shëndetësore për të gjitha grupmoshat, duhet thënë, dhe vjen momenti që duhet japim edhe disa këshilla për këtë stin. E ndërkohë, Zoti Ashim, ju jeni edhe shefi shërbimit të urgjencës në Spitalin Rajonal të Durrësit, aty ku prisni edhe shqetësimet më kryesore, shëndetësore që paraqesin në qytetarët. Që mund themi për situatën aktuale që karakterizon në të moment të shërbimin e urgjencës? Po, jemi në pikun e stinës së verës dhe ky koincidon si çdo vit edhe me pikun e fluksit të pacientëve. Këtë vit ka pas një vones për arsye të ndryshme, qoftë vera erdhi pak me vones, jo zgjedhje ndikuan muaj Ramazanit, pra ka një vones, nuk është ai piku i vjetshëm, por nihet fluksi në rritje. Dhe aktualisht jemi tek 200, 220, 230 raste në ditë. Që kërkojnë shërbim mjekësor pranë urgjencës së Spitalit Durrësit. Është një numër, le të themi, relativisht i lartë, 200-220, apo mund thuhet normal për qytetin? Si të thuash, për kapacitetet e Spitalit Durrësit është një fluks i rritur. Sepse këto kapacitete, këtë fluks e përballojnë spitalet në vendet e tjera të Evropës që kanë personel disa herë më shumë se ne dhe mundësia disa herë më shumë se ne. Por fal bashkëpunimit shumë të mirë me drejtorinë e spitalit që kemi pasur, kemi bërë një para përgatitje dhe duke na shtuar dhe personel, duke shtuar dhe ambulanca, në mënyrë që këtë periudhë ta përballojmë me sukses, sepse është periudha që vinë turist, vinë pushues nga gjithë vendet e Shqipërisë, por nga Kosova, por pse jo edhe nga vendet tjera, që parapëlqejnë klimën tonë dhe shërbimin tonë. Dhe ne, për ne do ishte kënaqësi e madhe, sikur dhe ne të parapëlqejemi nga pushuesit, dhe të dalin të kënaqur nga shërbimi jonë. E ndërkohë, Zoti Ashim, cilat janë shëndetësimet më kryesore, shëndetësore që shfaqin të sëmurët që vinë pranë jush, pra pacientët? Tani, sëmundshmëria që paraqitet në urgjencë është shumë e larmishme. Është ajo sëmundshmëri që është si kudo dhe si gjatë vitit, por me krimin e disa kushteve të favorshme për zhvillimin e mikrobeve, siç janë temperaturat e larta, predominon çevullimi i sëmundjeve të sistemit tretës. Dhe po ashtu kemi rritje të numrit të infarkteve gjatë kësaj periudhe. Po ashtu kemi rritje të numrit të trombozave që quhet në gjuhën e përgjithshme, por ne e përcaktojmë dhe aksidentet vaskulare cerebrale. Po. Po ashtu kemi rritje të krizave të tensionit. Shumë pacient pësoj krizët të tensionit në këto raste. Dhe pa përmenu këtu edhe direkt goditit nga djeli që janë pasoj direkte e temperaturës lartë. Po? Me gjitha dhe, plus këtyre që përmenda një diagnozë tjetër është janë traumat. Po? Traumat që vi nga aksidentet rrugore dhe nga rendet nga lartësit. Këto janë shumë shqetësuese, sepse shumë rast janë fatale. Po,
pra përveç problemeve shëndetësore të cilat mund të jenë të mbartura apo spontane, kemi edhe raste të tjera të aksidenteve rrugore, të cilat duhet thënë që rritet risku i prezantimit të tyre për shkak edhe të rritjes së fluksit të automjeteve dhe pushuesve që i drejtohen dursit. Apo jo, ndërkohë nga ana juaj si veprohet për të ardhur në ndihmë qytetarëve, atyre me probleme shëndetësore, por edhe këtyre që në një farë mënyrë hasin ndonjë aksident tragjikisht? Ne kemi kryer një eksperiencë mirë tani, për disa vitesh, është viti 4 ky që bëjmë trajnime me ekipe austriake, gjermane dhe italiane për menaxhimin e pacientëve që paraqiten në urgjencë me gjendje të rëndë. Dhe këto kanë dhënë efektet e tyre. Një pacient trajtohet shumë herë më mirë tani se sa 5-6 vite më përpara. Kemi pasi progres shumë të dukshëm, por që ndoshta komuniteti nuk e di sa e ka vënë re në menaxhimin dhe trajtimin e smurëve. Kemi krijuar ekipe që janë në 24 orë në 24 orë. Janë dy ekipe. Një ekip është për të smurën që kërkojnë shërbim në banesë apo në rrugë apo kudo që ndodhen, dhe një ekip tjetër që mbulon shërbimin brenda urgjencës. Dhe si kontaktohen këto ekipe mjekësore, doktor? Atëherë ka prej 2 vjetë e gjysmë që ne kemi krijuar një shërbim tek recepcioni, i cili kemi qëndron një person 24 orë në 24 orë pranë telefonit me 6 dyshat. Por të mos harrojnë ata që kanë që flasin me celular, duhet të shtojnë prefiksin 052. Po. Dhe pastaj 6 dysha mbrapa. Pra 052 222 222. Ta fiksojnë të gjithë qytetarët që në çdo rast emergjent që mund të kenë ndonjë problem shëndetësor, ta kontaktojnë këtë numër pasi do t'ju vinë ndihmë. Ky telefon është i lirë, me këtë telefon nuk mund të bëhet asnjë lloj telefonate. Po. Sepse kështu është bërë marrëveshja me telekomunikacionin. Edhe tani në funksion të këtyre është një ekip me mjek, infermier dhe shoferin ambulancës. Dhe shoferi ambulancës ka 3 vite që është trajnuar që jo vetëm të luaj rolin e shoferit, por të luaj dhe rolin e paramedikalit, si që njëhet në të japin ndihmën e parë, apo jo? Po, është i aftë të japin ndihmën e parë. Sepse kur unë shkoj pranë të smurit, pranë një traume, nuk me nevojitit ma shoferi, me nevojitit një ndihmës tjetër që të më ndihmojë të japin ndihmën e parë. Pra ndaj kemi kriju trajnime të shoferave që ata të din të japin dhe ndihmën e parë. Dhe kjo ekip është 24 orë në 24 në dispozicion. Jënë kriju pajisjet. Ambulancët jënë pajisjo me pajisjet dhe domosdoshme për dhënë e ndihmës parë. Duke filluar me aparaturat, me barelat që janë speciale për transportet, sidomos për traumat, me mbrojtësit e qafës, me atë maskën ambu që i themi ne për dhënën oksigenit, me bombën oksigeni gjithmonë në gatishmëri. Dhe prandaj ju lutem mos hezitoni kur i lutem komunitetit, bëj thirrje që mos hezitoni të merrni ndihmën urgjente mjekësore nëpërmjet telefonatës 052-222-222. Pa. Kjo telefonat me njëherë regjistrohet. Adresa juaj, pra ne ju lutem, duhet të jep një adresën e sakt. Të vendodhjes, se ku jeni. Të vendodhjes. Shqetësimet që keni, sepse në basë shqetësimeve që paraqisni. Mjeku, si të thua, mjeku vendos dhe prioritetin, sepse kemi disa telefonata njëherësh. Dhe natyrisht, kur ke disa telefonata njëherësh, do shkosh tek ai që do shkosh i pari, tek ai që është më rënd. Pra ka shumë rëndësi. Zoti Hashim, juve e përmendët edhe disa momente me të cilat vinë të sëmurët, vinë qytetarët që paraqesin edhe problemet e tyre, por sigurisht disa mund të kenë sëmundjen e tyre kronike, mund të jetë vazhdueshme, dikush tjetër mund të ketë spontane, si që thamë edhe më lartë.
Cilat janë këshillat që ju jepni qytetarëve në mbrojtjen e shëndetit të tyre pa arritur ndonjë agravim i situatës që të vijë deri në urgjencë? Çfarë duhet të kenë parasysh qytetarët? Së pari do të thoja që do të ishte shumë mirë dhe shumë e dobishme për të dy palët, qoftë për komunitetin, për pacientët që kërkojnë ndihmë mjekësore, po ashtu edhe për personelin mjekësor, që shërbim urgjent mjekësor të kërkojnë ata që vërtet kanë nevojë për shërbim urgjent mjekësor. Sepse na ndodhi jo në pak rast që kërkojnë shërbim urgjent mjekësor ata të cilët nuk kanë nevojë për një gjë të tillë. Dhe mund të ngelet pa shërbim dikush tjetër që vërtet ka pas nevojë. Kjo është një thirrje, është një lutje të mirë kuptohemi, t'i bëjmë mirë njëri tjetrit, si thua, të ndihmojmë njëri tjetrin. Po. Gjithkusht që ka një shqetësim, të cilin për të cilin ky shqetësim është i veçantë, i jashtëzakonshëm, është një dhimbje ta zem që nuk e ka pas ndonjëherë, sidomos dhimbjet e kokës, të befasishme, që se kanë pas ndonjëherë të dhimbje, ata duhet më njëherë të njoftojnë urgjencë. Në qoftë se ka dikush që t'i masi një tension, pranë, duhet matë tensioni. Dhe në qoftë se tensioni është i lartë, me dojmos, gjithkush që ka një medikament për tensionin për cilin kurohet, duhet t'ja japë. Dhe të filloj, sepse sa më shpet filloj mjekimi, aq më shpet e parandalojnë rrezikun. Tani, jo të gjithë dhimbjet e kokës, apo jo të gjithë rritjet e tensionit janë të rrezikshme. Protokollet dhe udhërrëfyesit kanë vendosur disa linja. Për shembull, një tension që është 9-18 i lartë, apo 180, siç flasim ne në gjuhën tonë, dhe i vogli është 9-100, apo 9-10. Ky tension nuk është i rrezikshëm. Ky nuk përbën emergjencë, ky përbën urgjencë, por në klasifikimin urgjenca ne kupton që merr një mjekim dhe ky lloj tensioni mund të normalizohet brenda 24 orëve. Po. Nuk do normalizim të menjëherë. Kurse tensionet e larta, që janë mbi 20 i madhi, mbi 200 pra, aparatet e tregon 200, po, dhe mbi 120, ulti, apo 12 i ulti, është tension që tek ne klasifikohet emergjencë, pra kërkon në njëherë ndërhyrje. Brenda 2 orëve të para duhet të zbresi tensioni me 10% të shifrave që ka pas. Nuk rekomendohet kurrësi zbritja e menjëhershme e tensionit, sepse krijon dëme në ushqyerjen me gjak të trurit. Zbritja duhet të jetë graduale. Prandaj duhet të jepet një dozë, por duhet vëzhgu, duhet matë tensioni, pa, se me të shqitën po zbret. Dhe ka dhe një problem, duhet të vëzhgua me kujdes shenjat dhe simptomat, ankesat që paraqet pacienti. Ka tensione të rritura që janë mbi këto shifra që përmenda, por pacienti nuk ka asnjë ankesë. Këto nuk janë në rrezik të madh. Në rrezik të madh janë ata të cilët kanë shifrën tension e shifrat që unë përmenda, qoftë edhe 18 apo 17, dhe kanë dhimbje të forta koke. Këta rrezikojnë, rrezikon truri, rrezikon për hemoragji, apo kanë dhimbje të forta gjoksi, ta rrezikojnë për infarkt. Kështu që ka të bëjë shumë simptomatika që shoqëron rritjen e tensionit. Po. Jo vetëm shifra, nuk do të bisin vetëm nga shifra. Pra duhet të kërkojnë më njëherë ndihmën e mjekut në këtë rast. Po. Më njëherë ndihmën dhe një medikament që ai e ka pranë, duhet ta filloj pavarësisht se e ka pirë në mëngjes tazë, pavarësisht se e ka pirë në vaktin para ardhes. Duhet më njëherë ta marrë një dozë prapë. Po. Tani kjo ishte për tensionin e lartë. Po, për tensionin e lartë. Për dhimbjet
e gjoksit, pa. Që është, është një dhimi e gjoksit, që se ka pas në njëherë, që atë e tremë, është e kësaj natyre që e tremë, me njëherë duhet lërsu, një dhimi e gjoksit që fillon pa pritu, ose mas në një sforcimi fizikë, nuk kanë si, por nësi ka dhimi e gjoksit, dhe sidomos dhimit që përhapen në gjithë gjoksit, se përhapje është alarmishme. Po, klasifikohet. Po, përhapet në krahun e majt, përhapet në qafë, përhapet në mjekët, përhapet në nofla, përhapet në anash qafës, ka shumë përhapet jo sipër, pra, po përhapet edhe në pjesën e sipër të barkut, pa në pjesën e poshme të zemrës. Po. Një dhimbje e fortë gjithmonë duhet të tregje vëmendjen dhe duhet të marrë masa. Dikush që ka në vetë triatrin, pa tjetër që duhet ta përdorë. A rrezikon kjo të paralajmëron kjo ndonjë infarkt, doktor? Të mundshëm apo? Kjo paralajmëron. Kjo është paralajmërues. Dhe një 33 duhet ta vëjë në gjuhë. Mas 10-15 minutash duhet të vëjë edhe një tjetër nëse nuk qetësohet. Por gjithmonë 33 duhet vendosë në pozicion ulu, sepse ajo ul tensionin. Dhe nëse ngrihet në këmbë apo tenton të ecë, mas ka probleme, po se dërzohet. Tani në raste që nuk kanë asnjë medikament, duhet 20 gram rakije, është e këshillueshme. Dhe ajo ka efektet normalizuese. Por duhet të ndërpres me çdo kush, çdo aktivitet fizik, duhet ulet. Edhe kur është në rrugë, nuk duhet pres sa të shkojë te stacioni, nuk duhet pres të shkojë te shtëpia. Vetëm të liroj rrugën që mos ta shtypin në makinë, por sa për të dalë në antë rrugës, personet duhet ullet. Duhet ullet, pa. Duhet ullet dhe të kërkoj ndim mjekësore, mos të hezitor. Ne e dim që populli jonë është shumë i mrekullueshëm dhe njerëzit në nevojë ndimon. Nuk duhet kemi paragjykim me ju lutem, sepse shpesh herë njerëzit nuk kanë ndrojtje, jo po si të kërkoj ndim, jo ashtu. Njëri më i smur duhet kërkoj ndim. Njëriu të smur duhet të jepet ndihmë. Po. Undalem pra tek lëkemi më shumë problemet hipertonike që shfaqen në këto ditë, doktor. Kemi probleme të tjera siç mund të jenë ato gastrointestinale, besoj se janë të shumta edhe raste që paraqiten tek ju, dikush mendon se mund të ketë një helmim, dikush tjetër ka nevojë për ndonjë serum të mundshëm, si veprohet? Shi problem, shqetësimet gastrointestinale, pra shqetësimet e rrugëve të tretjes, që fillojnë me të përzira, me të vjela, apo me diare, janë shqetësime të shpeshta në popullat. Nuk mund të ketë njëri që mos të ketë kaluar në jetën e ti. Dhe e them këte se ka një eksperiencë, gjithkush ka një eksperiencë. Dhe ti thras kësa eksperiencë. Si e ka menaxhuar herën e fundit këtë eksperiencë? Jo çdo person që ka të përzira, ka të vjela, apo heqe barku, të flasim për juan. Nuk është detyrueshëm, nuk është detyrimisht të shkoj ke doktori, por të provoj një masat e veta ndimse. Një diare pa temperaturë të lartë, një diare që nuk ul tension, del 2 herë, 3 herë, dhe 4 herë në ditë, që është pa gjatë, nuk ka pse ta shqetësoj. Është mekanizëm mbrojtës. Njeriu ka organizëm më të përsosur. Diareja edhe të vjellët janë mekanizma mbrojtëse. Eliminojnë helmet nga organizmi, eliminojnë mikrobet nga organizmi dhe nuk duhet më shqetësu. Pa. Shumë veta marrin loperamid për të ndalu heqjen e barkut. Jo. Loperamidi merret kur kalon 10-15 herë në ditë, kur dhe marrë një rrugë gjatë, një rrugë edhe të mos të provet rrugës, por jo se ka dal një herë apo dy herë diare dhe loperamid, sepse ne duhet të animojmë organizmin, të përzenj këto, të lëndë të huja, të lëndë jotë mira nga organizmin, që fëse ka të përzira, personi duhet të animojë vetën e vetë, të nëzirë atë ushqim që ka një rrugë, mos të i di keqë, si po të këtë paguar, sot të këtë paguar, se po bëjmë dhe e kështë. Në njërë thotë si ta nëzirëm, nëzirë sepse është helmë.
është kthyer në helm. Përderisa nuk ta pranonin themin e organizmit, duhet ta nxjerrësh. Një tradit jo e mirë tek ne është krijuar përdorimi menjëherë i antibiotikëve dhe i serumeve. Një person që nuk vjedh, një person që e pranon ushqimin, një person që i pranon lëndjet, nuk ka përse të bëjë serum. Nuk dihet çfarë është në ato serum. Në fund funi gabimi njerëzore bëhen gjithmonë. Dhe gjithkusht që merr një serum i ekspozohet një rrezik. Këtë gjë duhet ta ketë parasysh. Ka mundësi nga goja, nga goja. Përdoj lëndjet, përdoj ilaçet nga goja, por sa më shumë ti evitojmë injeksionet, marrjen e medikamenteve me rrugë. Po. Parenteralit e me rrugë endovenoze. Sepse kemi dëgjuar shpesh, doktor, momentin e parë që kemi një shqetësim, le themi në stomak, themi të shkojmë në spital të marrë një serum. Është bërë si momenti i parë që dikush ka një shqetësim në stomak, të bindet që ta lidhë, natyrisht kur e lidh, jo isha në dasëm, jo isha në baki, jo isha në restorant, jo hanga jashtë, jo hanga këte, jo hanga andej, pra jo hanga një ushqim që mua nuk me pëlqeu, pra gjithmonë ka një rast të dyshim në këtë rast. Apo hanga një akullore që s'me pëlqeu dhe aq, dhe në këtë rast më mirë ta eliminoj. Mund të pi ujtë ngroft, sepse ujtë ngroft e nëzirë më shpejt, se ujtë i ftoft i mpin, ato në baresat nervore stomakut, dhe nuk e provokon ndjenjën e të vjellit më shpejt, kurse ujti i ngroft e provokon më shpejt, edhe të pastrojë stomakun. Vetëm të mos insistoj, qofse një person provon vjell dhe nuk nxjerr gjë, nuk ka çfarë me nxjerr, mos insistoj sepse mund të jetë edhe nga ndonjë shkak tjetër. Po. Të përzier. Dhe ka boll metoda që përshkruan në libra, jo thjesht se populli din. Orizi i zier fort, me karota të grira, është ilaçi më i mirë për një person që ka çrrullime gastrointestinale në grupin që vjen grupin e helmimeve si popull. Dhe banani është shumë e mirë. Por orizi i zier fort i lëngshëm, jo si qurë. Lëngjet të jenë të format ndryshme, lëngjet të frutave janë më të mira, çajat e ngrofta janë më të mira, por dhe të vakta nuk ka rëndësi, të jenë të nxehta, se të nxehtit prapë çrregullon. Përdor këto, pastaj po që se nuk ka përmirësim, le të paraqitet. Të paraqitet në urgjencë, patjetër. Doktor, fillimisht mund të paraqitet tek mjeku i familjes. Tek mjeku i familjes, po. Dhe po që se nuk arrin dot, pastaj në urgjencë. Po. E ndërko duhet ketë edhe parasysh të ketë kujdes edhe në përdorimin e medikamenteve, asë njëherë të mos i marrë ato pa u këshiluar, fillimisht, sepse mund të japë një efekt tjetër të pa dëshiruar. Absolutisht, absolutisht, është drejt, medikamentet, përveç se ata të cilët janë në përdorim, të një kure, si parasetamol, jo flasë që i di një njofin njërë, medikamentet të cilët nuk u anjofin përdorimin, sepse e përdorë komëshivë, apo shoku i tavolinës, të mos i përdorin. Nuk duhet i përdorin, sepse në njërë bëjnë efektin e kundër. E drejt. Doktor, a ka pasur raste që prezentohen me ftohje, sepse dihet që tashmë ajo që na duket si shpëtimi momentit është ndezja një kondicioneri apo ventilatori, qoftë edhe në makinë, kur udhtojmë apo në shtëpi. Ka pasur raste të tilla, domethënë, dhe si paraqiten, ndoshta me bllokime të muskujve apo kam shumë dëshirë t'i referohemi pak kujdese që duhet të tregojnë qytetarët në stabilizimin e temperaturave në këto ditë nxehta. E mirë është të mos, megjithëse kemi vap, të mos ekspozohemi në temperatura të ftohta, sidomos në kondicioner. Sepse organizmi është i përgatitur për të përballuar një temperaturë të lartë. Nuk është përgatitur për të përballuar një të ftohtë. Në momentin që ndes kondicionerin apo një ventilator dhe drejton drejt fytyrës apo drejt shpinës apo drejt pjesëve të tjera të trupit që kanë sipërfaqe të ekspozuara, nuk influencon për mirë. Kushti më i mirë është, masa më e mirë është mbrojtëse, është përdorimi i lëndjeve në shumicë. Po.
qetësohen disa që unë po thot sa të pi lëngje djersi, po nuk ka gale, pikërisht djersitja është metoda ma e lehtë për organizmin, ma pa shpenzim energjie për të reguluar temperaturë. Qofë se dikush ka dha, ka dhe temperaturë të lartë, dhe nuk përdoj lëngje, do të detyrohet zemra të punoj shumë më shpejt, shumë më shpesh, që të siguroj qarkullimin në përmushkëri, që ventilimi i ajit të bëj ftohen e gjakut. Mm-hmm. Pra do i japi punë zemrës, do i japi punë mushkëris. Po, kurse djersitja s'bën asgjë. Po. E ndërkohë, zoti Hashim, në këto ditëneve përmendëm edhe pak më lart pjesën e të kërkuarit ndihmën e parë si pasojë e regjistrimit të aksidenteve të ndryshme që mund të ndodhin rrugore apo për shkak të kushteve teknike të munguara në punë. Si vini në ndihmë këtyre qytetarëve? Ne kemi ekipin që është i trajnuar për këtë. 4 vjet radhazi kemi bërë trajnime për mënyrën se si transportohet dhe ndihmohet një aksident, një traumë, një rënje nga lartësia. Dhe ka shumë raste që i shpëtojnë aksidentin, por nuk i shpëtojnë transport. Transporti i personit të aksidentuar, apo ati që bie nga lartësia, është shumë i rëndësishëm. Sepse ndoshta deri atëherë ai nuk e ka dëmtuar palsin e korrizit. Mund të dëmtoj gjatë transportit. Po, është fatale. Të mbetet dikush invalid, apo të humbet tjetër vetëm nga mënyra se si transportohet, është gjëna. Është momenti për të bërë një tiri nervin deri atëherë. Qytetarëve mund mos ketë dëmtuar arterën deri atëherë, por e dëmton gjatë transportit. Prandaj është, si thuash, imperative, është e domosdoshme, është urgjente që vetë popullata të lexojë diçka. Vetë ne mjekët të bëjmë emisione më shumë në televizion për këtë punë. Vetë ata që janë në rrugë, më shpesh dhe i takon policisë rrugore, që shkon, unë i falenderoj sepse ato shkojnë të pari. Të mund ta kenë parasysh këtë element. Kenë kujdes. Më mirë le të vonohet pak ambulanca, sepse një traumë nuk e gjen gjë shumë për disa minuta, sa të vi ambulanca, se sa ta marrësh për dush e për këmbësh si e kapin. Po, si e pusin në makinë dhe pusin në makinë, ajo është katastrofë. I krijohet dëmë të pallogaritshme. Dhe kemi pas të më raste, raste që i kujtojmë nga dridhët njështë. Një rëndin nga lartësia e ka pru me motor. Se kemi raste që... Duhet pasur kujtës. Edhe mjekët pa trajnuar, mund bëjnë gabime. Jo ma. Ne është një gjë, një punë që s'di ta bësh, më mirë mos e bëj. Mos e bëj. Dhe unë do t'ju lutesha shumë komunitetet, t'ju lutesha shumë policisë rrugore, dhe gjitha atyre që ndodhen pranë një aksidenti, me njëherë të njoftojnë ndihmën, 6-2-sha, policinë, dhe duhet, në qëfë se nuk ka bërë asnjë lloj trajnimi, por dhënë ndihmën shpejt, është më mirë mos aprek, se në njëherë në dëmëton. Në vend që t'i vinë ndihmë, në fakt i shkakton një fatkesi më shumë. Sepse duke e kap, ashtu, si mundet, e futë makinë, mund t'a dëmëton. E dëmëton. Zoti Hashim, jam shumë kurios dhe di se cilët janë pacientët që vinë dhe kërkojnë më shpesh ndihmën tek ju, dhe çfarë parasysh duhet kemi këtu në lidhje me grup moshat, kemi fëmijët e vegjël, kemi të moshuarit, por kemi edhe nënat 7 zëna që presin të lindin dhe të sjellin në jetë një fëmijë. Disa këshilla për to? Po, përgjithsisht për grup moshat më vulnerabili, grup moshat që më delikate, janë të moshuarit,
fëmijët e vegjël, natyrisht nënat që janë shtatë zonë, por edhe të smurë me smurë kronikë. Që dhe mos me diabet, me smurë të veshkave, me smurë të zemrës, me smurë të tensionit, me problemet e trurit. Këto është i grupi që është më i parikshëm. Me qemi tek problemet e trurit, doktor, ju ve tha që rritet edhe risku i trombozave të shumta në testin. Si ndodhë? Mekanizmi. Po, duke qenë se në temperaturët e larta, gjapo fillon të bëhet më i trash, më viskozit, sepse djersa eliminohet. Atëherë, sa më i trash të jetë gjapo, aq më mundësi ka për të zhvilluar një trombozë. Është një ndër efekt. Çfarë këshillohet për ta shmangur në këto raste? Për përdorimi i medikamenteve që i ka rekomanduar mjeku. Për hollimin e gjakut apo? Për hollimin e gjakut, për mikimin e tensionit. Po. Dhe të gjitha ndonjëherë bëjnë gabim, thonë kam mirë tensionin, s'po e përdor, kam mirë sot sheqerin, s'po e përdor, kam mirë rrafet sot, s'po e përdor. Pra gjithmonë duhet ndërprerja apo paksimi i dozës duhet në konsult me doktorin. Dhe përdorimi i lëngjeve gjatë verës, gjatë periudhave të nxehta, përdorimi i lëngjeve shpëton një jetë njerëzish. Është domosdoshme. Është domosdoshme. Edhe ndërkohë konsumimi i ushqimeve, sepse dihet që temperaturat e larta ndikojnë negativisht edhe në shumicën prej tyre për t'i dekompozuar më shpejt. Për sa i përket ushqimeve, ushqimi dhe uji i pishëm janë dy elementë që duhet me pas shumë kujdes. Po është ushqimi ndenjën, nuk duhet t'i besoj as zonjës së shtëpisë së vetë, jo më dikujt tjetër. Po është ushqimi i ndenjën, aty ka zhvillim mikrobësh. Është e pa diskutueshme. Mikrobët zhvillohen, si zhvillohet, shumë fermentet, mikrobët që fermentojnë qumshtin dhe këthejnë kosë për disa orë, ashtu edhe mikrobët. E tje zhvillohen për disa orë dhe formojnë helmet që ne u themi toksina. Pa. Dhe ato e të parët që javin efekt. Sistemi nervor, në gjitha gjithë organet. Për ushqimet e ndenjura nuk duhen të do. Ushqimet e ndenjura në të ruajtë në kushte, shpije, duhen, duhet i kalojnë se zbën një procesi termik. Se zbën. Dhe ju thjesht në mikroval, sa të duket sikur mori val, jo, duhet pa tjetër të zjejnë 2-3 minuta, se zbën, dhejnë 5 minuta. Në njërë që, për temperatura në 70 gradë të depërtojnë në gjdo pjesë të ushqimi. Shpeshe qëllon valon, në zjerë fluska, duke që valon, por vetëm aty, në pjesën tjetër, për te nuk ka rritë temperaturët të nuk. Zotë Jashim, ju e përmendët edhe në fillim, në fakt, për veprimtarinë e spitalit të Durrësit, i keni të gjitha kapacitetet për të përballuar këtë fluks pacientës që mund të regjistrohet edhe në ditët në vijim, sepse kam parasysh që jemi në fillim të gushtit, apo jo? Fatmirësisht në sajt të një bashkëpunimi shumë të mirë me drejtorin, ne kemi morë masat që kjo sezon të përballuhet me sukses. Medikamentet aktualisht nuk na mungojnë, bile kemi edhe rezerva, edhe po ashtu personelin e kemi trajnuar, e kemi edhe të shtuar në numër. Të gjitha repartët janë në gatishmëri? Fali, po, të gjitha repartët janë në gatishmëri, së të mos repart i urgjensës të cilën drejtojë. Po. Mesazhi, thirrja, apeli që mund t'i bëni qytetarëve, të kenë në kujdes shëndetin e tyre? Të kenë në kujdes shëndetin e tyre, sepse është shumë më lehtë ta parandalosh një smune se sa ta përballosh. Sikur të gjithë ilaçet që jenë, të gjithë doktorat të jenë prezent, të gjithë aparaturat të jenë prezent, të gjithë doktorat të kesh miqë shok, prapë se prapë është e vështirë. Se në njëherë kujtojnë se vetëm doktorat që kanë miqë janë më përkushtuar, prandaj e përmena këtë. Por më kryesore është parandalimi. Të kenë kujdes të marrin masat, pse jo, sigurisht për ta përballuar me sukses edhe muajin gusht, i cili është i nxehtë në fakt, deri në ardhin e një stine tjetër, e cila normalisht do të na normalizojë edhe në një farë mënyrë problemet shëndetësore që mund të kemi.
Zoti Hashim, unë të falenderoj shumë për gjithçka tham në studion e Radio Televizionit Adrianet. Sigurisht emisionet pasardhëse do t'i referojnë pikërisht shëndetit të qytetarëve dhe do të flasim dhe do të kemi raste të tjera për të komunikuar bashkë. Faleminderit shumë dhe nga ju që më dhatë mundësinë të komunikoja me komunitetin dhe të thoj ato. Tha gjithçka që ishte domosdoshme në fakt. Mbi të gjitha për këshillat që ju dhatë. Të nderuar telespektues, ne këtu e kemi përfunduar edhe emisionin Shëndeti Juaj për ditën e sotme. Kisha të ftuar po kështu edhe kënaqësinë që kisha këtë bashkëbisedim me zotin Hashim Zogu, shef i shërbimit të urgjencës në Spitalin Rajonal të Durrësit. Ai dha këshillat e tij se si mundemi ne të parandalojmë disa probleme shëndetësore që mund të na shfaqen në shëndetin tonë. Ndërkohë që në të tjera emisione do ta kemi sërish të pranishëm zotin Hashim me kënaqësi më të madhe. Faleminderit që ishit edhe ju të pranishëm dhe që na ndoqët në këtë emision bashkë me Lupafshin në emisionet e radhës.